5 vet i duhen Kosovës me ndryshu Kosova. Ta shumë në rastin konkret, në shumë përflasim. Ta shumë një gjyqtar i qmenën. Që ka në kuptën kjo gjyqtar i qmenën? Që nuk përfil asë një sugjerim, asë një vrejlje, pej politikanëve, pej të fojtëve, pej të dovëve, po vetëm ligjin. Rëth cilit kishin pas më rështu gjyqtar shjaj. Një prokurori i këtil, i qmenën, i zoti, i qëndrushëm, që beson ligjë, që vetëm faktet. Edhe s'ka lidhe mo kush o kush. Një hetus i mirë në polici, krye hetus, që është i njajtë, na KI, këta janë. Pra këta njështë mu e ndryshojnë një venë. Dhe politikanë që pushtetarë që nuk vjedhin. Për me ndodhë mos vjedhja, këta i prinë, këta 4-5 njështë që i fola, se po t'ishin këta të këtilë, atër se mërë gjumë i ratë askanë në Kosovë, edhe vetë vetiu, mos haroni, fola dhe njerë. Politikanë mos me vjedhë, atër s'ki nevoj mu bazunë këta që i folim, ta 4. Po me që janë politikanë, ashtu që janë sot, 4 njështë t'ilë, krye një gjukacë, po gjukacë që ka fuqi, që ka fuqi integritet vetin profesional e personal. Një prokurori i këtilë, një jetus në polici, ndoshtë edhe një dy gazetarë, që janë zotë që nuk të rejmen prej asgjoje.